Statusi i vërtet i gruas. Shpallja hyjnore luajti një rol thelbësor në zhvillimin e statusit të femrave, që deri në ato momente të shpalljes vriteshin për shkak të turpit që sillnin. Mesazhi i Kuranit dhe qëndrimi i profetit alayhis salam ishin të prirë për të liruar gratë nga prangat kulturore të fiseve dhe nga praktikat e kohës. Krijuesi adreson gratë si të barabarta me burrat. Statusi i tyre, si qenie dhe besimtare, është i njëjtë me atë të burrave, dhe kërkesat e adhurimit janë absolutisht identike. Ata janë partner në rrugën shpirtërore, në të cilën nevojitet mbështetje dhe mbrojtje. Ato janë petk për ju, e ju jeni petk për ato. Dashuri dhe mëshirë janë mjetet e zemrës që e bën jetën të mundur së bashku. Dashuria për të kombinuar cilësitë, mëshira për të lënë pas dështimet dhe dobësitë. Mërgimi nga Meka në Medinë luajti një rol të rëndësishëm në evolucionin e mendimeve dhe statusit të grave. Aisha e ditur është shprehur për këtë: qofshin të bekuara gratë ensare, të cilat modestia nuk i pengoi për të kërkuar dituri në lidhje me çështjet fetare.